Është procesi, është aktakuza. Nuk thot s'guxon, thot nëse e bën veprën, atëherë E qysh po të thojka, po, e qysh po të thojka? Ti lejon. A dënohet vrasja? A? A dënohet jo, vrasja? Nëse kryet, po, ama ti nuk ndalohet me vra njerin, po nëse e vron dënohesh. Qysh më s'ndalohet me vra njerin? E mos polemizo bre mo për si sene. O Emanuel, a shkru naj kun, naj ligj, që thot, Ty të ndalohet ta vrash dikon, thot në rast se ti e vron, atëherë je procedura, është dallim shumë i madh, që me ka një ekspert i mirë ta kallzon shumë vijën e hollë. Nuk po më mua ekspert. Po shumë, se jo kësi ekspert atje e i. Prandaj unë po të them, ty kushtetuta shumë mirë e lexove. Por dersa ti e din se vrasja është e ndëshkueshme, ti e din që e dënshme, le, kushtetuta u kry, kalojmë te tema, jena në minutat e fundit edhe kalojmë te pjesa e fundit. Kalojmë te pjesa e fundit se nuk kemi ku. Do të dalim pak te presidenti edhe nuk do të. Veç një sekond, kushtetuta po thotë ti duhet me kon si deputet mrena, nuk po thotë duhet me votu a mos me votu. Po që unë s'po du me kon mrena. Ja, s'ko, s'po po du. Ta ndalë në shkelje. A ka qenë, a ka qenë rasti Hashim, a ka qenë rasti Hashim Thaçit ku s'i ka nejt Vetëvendosja mrena? Po i ka pas shumicën. Çka i kanë bo? Çka kanë bo? Se atëherë s'ka qenë kjo. Kush u ndëshkua po plera? Kush u ndëshkua plera? Na po flasëm, na po flasëm për ndëshkim dhe mos ndëshkim. Nuk pe arsyetojmë këtë se është vepër e mirë o burr. As nuk po arsyetojmë këtë se ata nuk pe shkelin kushtetutën. Po s'do një roli me ne. Faleminderit Emanuel që e ke. A muna me ta bërë një pyetje? Edhe derimit po ja bëj. Po bën e. Është obligim.